Prania Manastiri të shekullit të 12 në Tintern, Wales, aksidentalisht u zbulua një rjet misterios tunelesh. Disa punëtor po lëvisnë një shtyllë elektrike dhe zbuluan rjetin misterios të tuneleve në kufirin mes Wales dhe Anglisë. Subscribe channelin tim që të sillet çdo ditë fakte interesante shqip. Kompania bëri të ditur se tunelet me një lartësi rreth 1.2 metra nuk ishin fare në ndonjë hartë, por puna u ndal më njëherë sapo ato u zbuluan. Nuk ishim asgjë në harta tona, ku mund të na tregoj se kishte ndonjë gjë të pazakon. Vetëm pak minuta pas e kishin nisur gërmimet, ekipi bëri zbulimin e jashtëzakonshëm për të cilën fillimisht menduan se ishte një shpellë, tha Alan John, udhëheqësi i punimeve. Daily Mail shkruan se arkeologët do të nisin më njëherë eksplorimin e tuneleve për të cilët nuk dihet asgjë, të paktën në 100 vitet e fundit.